Çështja e punojësve të shoqërisë EMSL Benjam Port Operator SHPK e trajtuar gjerësisht gjatë këtyre ditëve në kronikat e radiotelevizionit Adrianet do të udhtoj drejt gjykatës. Por a mund të merrte një zgjidhje ky problem pa trokitur në dyert të organeve të drejtësisë? E parë në të gjitha këndvështrimet, shkak për ndërlikimin e situatës u bë moszbatimi i ligjit. Konkretisht, sekretari i sindikatës dhe ish punojës i larguar nga puna, nga firma gjermane Bledar Konçi, fajsoi inspektoratin e punës për moskryerje të detyrës. Nuk e di pse inspektorati i punës nuk ka bërë detyrën e tij, gjë e cila është e paligjshme, të importohen vinxhirë sidomos kur është në grevë. Njëherësh, këtë fakt e konfirmoi për mikrofonin e radiotelevizionit Adrianet, kryetari i Konfederatës së Sindikatave për Qarkun Durrës, Zia Alhysa. Nga ana e inspektoratit të punës, nuk është ndërmarr asnjë hap për zgjidhjen e situatës, nënvizoi ai. Nuk kanë besim ke shteti punëtorët, nuk kanë besim ke zyrat e shtetit, as ke inspektorati i punës, as megjithëse u lajmëru nuk morën asnjë mas kundrejt firmës, arritën që pranon me punuar ashtu siç ishin, u kthyen gjithë në punë, përjashtim të sekretarit sindikatës që është nuk e pranojnë punë. Të njëjtin mendim dau edhe kryetari i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë, Kol Nikolla, i cili ngarkoi me përgjegjësi Inspektoratin e Punës, që është institucioni shtetëror që duhet t'i japë një zgjidhje situatës. Inspektorati i Punës është institucioni shtetëror i cili ka përgjegjësinë për këtë situatë dhe duhet që të reagojë më herë pasi kodi i punës i përcakton qartë dhe sanksionet dhe gjobat për pundhënës të tillë, të cilët janë të papërgjeshëm, përmendën një ditë japin 3 masa administrative ose përpiqen të jenë grevëthyes duke marrë edhe punonjës nga kompania shtetërore. Në të tre denoncimet qëndrimi është i njëjtë. Për këtë arsye, para ditën e sotme ju drejtuam këtij institucioni për të marrë një përgjigje lidhur me këtë çështje. Pamjet e shfaqura në ekran tregojnë që ambientet e inspektoriatit të punës janë të mbyllura. Më herët, me anën e një komunikimi telefonik, ne kërkuam të gjenim arsyet pse është krijuar një situatë e tillë, por si përgjigje, edhe në këtë rast morëm heshtjen. Inspektoriati i punës i drejtorisë rajonale Durrës aktualisht rezulton i mbyllur për këdo.